prej një jave prokuror nga gjithë vendi janë duke u trajnuar për procesin zgjedhor. Trajnimi është organizuar nga Prokuria e Përgjithshme në bashkëpunim me Shkollën e Magjistraturës dhe në fokus të programit kanë qenë veprat penale që lidhen kryesisht me zgjedhjet. Prokurori Lalla ka urdhëruar që ditën e zgjedhjeve deri në përfundim të procesit elektoral, prokurorët të jenë në terren të gatshëm për çdo situatë që mund të përbëjë vepër penale. Trajnimi vjen në prag të zgjedhjeve për kryebashkiakun e Kavajës dhe pak javë para zgjedhjeve të përgjithshme të dekretuara më 18 qershor. Ndërkohë pak ditë më parë policia ka referuar në prokurori një kallëzim penal ndaj Partisë Demokratike, pas rrjeve të bëra nga kreu i saj Lulzim Basha për prishjen e zgjedhjeve në Kavaj, kallëzim që po hetohet nga prokuria e Tiranës.